الله مدريش ان القران فاض سنريهم اياتنا في الافاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق ne do t'ja bëjmë të mundur njeriut shenjat tona argumentet e qarta në horizonte dhe brenda vetvetes së tij derisa tu bëhet e qartë njerëzve që ai është i vërtet kush kurani cili do thon kurani fjala Allah subhanahu wa taala fillimisht fillon në horizonte çfarë do thot horizont horizonti gjithçka që është për te njeriut gjithçka që është në largësitë e njeriut duke filluar me një fjalë nga fushat ato fushat që, ose më thënë pamja qellore deri në gjithçka që lidhet me tokën me qiellin kështu me radh njeriu jo gjithçka arrin të shikojë jo gjithçka arrin ta studioj, jo gjithçka arrin ta analizoj. Mirpo her pas here, nëpërmjet teknologjisë, nëpërmjet arritjeve shkencore kështu më radh, arrin të depërtoj deri në një vend që nuk ka depërtuar më parë, dhe arrin të shikoj çfarë? Harmoninë në krijim. Çdo gjë perfekte, çdo gjë harmonike, çdo gjë mahnitse, çdo gjë e bukur, çdo gjë që shkon edhe vjen domethën brenda një brenda disa lëvizjeve të caktuara, nuk dalin dot nga boshti i vet, nuk dalin dot nga rrjedha e vet, nuk dalin dot nga vorbulla e vet. Asgjë nuk mund bëjnë domethën vetëm se një caktim që e ka caktuar i Madhi Zot. Pra njeriu depërton në hapësira qellore, kudo që të shkojë, arrin të kuptojë që këto janë premirësive të Allahut Xhelalu. Por Allahu i Madhërisëm shumë bukur na tregon se edhe brenda vetvetes së njeriu, ne nuk e shikojmë brendësinë tonë. Mirë, nëpërmjet domethënë mjeteve të ndryshme të teknologjisë ku ka në cilën ka arritur njeriu, me mjeteve që i ka shpikur po vetë domethënë me lejen Allahut Xhelalu, arrin të shikojë dhe të depërtojë në brendësinë e tij. Arrin të shikojë domethënë që përbëhet prej mishit dhe prej gjakut, prej damarëve, shkon dhe vjen gjaku domethënë në të gjitha qelizat që janë domethënë në imtësitë më të vogla të njeriu të brenda, arrin pastaj njeriu të studiojë ato. Edhe shkon deri në analizë. Skylli studimi e bën që të përkujtoj mirësitë e Allahut Xhelle Xhelalu. Një organ i brendshëm nëse ka një problem, ja jep një organi të dytë, ky organi i dytë, një organi të tretë, fillojnë pasaj shfaqje sëmundjeve të ndryshme, sikletet e njeriu, sëmundjet e njeriu të kështu me radhë. Atëherë këto janë shenja përkujtimi që duhet përkujtoj njeriu. A nëse nuk përkujtohet, atëherë ky nuk ka njohur vetveten dhe nuk ka ditur për rrjedhoi të njohë as Zotin e tij. Pra kemi gjëra të dukshme, kemi edhe gjëra të padukshme që ose arrin me kalim në kohës ne ti perceptojmë, ti shikojmë, ti analizojmë, ose edhe ndoshta nuk mund të arrim ti shikojmë, por thjesht besojmë ajetet kuranore ku na tregon Allahu Xhelle Xhelalu madhështinë e yjeve, madhështinë e qiellit, madhështinë e xhenetit, madhështinë e xhehenemit, madhështinë e melekëve, madhështinë e arshit, madhështinë e kursisë, madhështinë me fjalë e plot e si drejtë mund të has, e plot botrave krejt të padukshme në botën metafizike që ne domethënë nuk arrim dot të shikojmë, por e besojmë ato ajete kuranore, edhe këto janë premirësive të Allahut subhanahu wa taala.